Takimet e UÇK-s, prezidenti Sarb Vučić e parashtrojnë në takim me kryeministrin e Kosovës Abdullah Hotin. Por për këto e as për tema tjera nuk është se pati ndonjë dakordim. Dialog pa marrëveshje kishte pasur shpesh për gjatë një dekade në negociatat kosovaro-serbe. Madje as u ditë që firmosnin, nuk është se janë zbatuar nga palë serbe.